Edhe njerë m'ja qëllu brut Kena me sakatu brut Unë po thëm që është qëtu Ama nuk pe preki Take Miq të dashur Kësi mundësie Vjen veç një herë në vjet Hej Sombera, mirë se erdhët edhe me një video Sot jemi përsëri në Panda Edhe i kena 1029 pikë që kena mi shfrytzu Për me hap paketa, kutia, paketa ndryshe ndryshe. Kështu që Sombera sot me far paketë m'ja nis, unë kisha thënë sot m'ja nis me një paket Koko TNT, shkojmë me një Koko TNT miq të dashur edhe kqyrni tash a kena me bo. Shikoni bukur, shikoni bukur, shikoni se sa e bukur është. Një kafshë si kjo mund të konsumoj 5 Fiks në to bruda e kalon e gore. Dej në 5 ton, dej një një ton ushqim. Shikoni sa e bukur është, nuk e vret mendjen për asgjë. Një kafshë si kjo mund të konsumoj deri në 5 ton ushqim në ditë. Kështu në tash. Ja, ja vlen bruda. E me ja bo këtu 20 bro. E 20, 20 ja vlen. Edhe unë e kisha thonë që është në mes. O, këshyre dizajnin brut. Gjithën qysh ja bëj, që tu e klikoja dhe që tu për shembull, ama tash e kisha kliku nalt brut si për sherr. Ua, bruda. Super bro, okej, okay, okej, okay. që kjo ke shumë bukur, shumë nice, që kjo që e lujtëm, 20 ko me majt mend gjithë, edhe me 20 kena me lu prap Sombera kof kysmet me lu e, kështu nëse lujm prap e dim qa kena me bo kena me shku në 20 e tash unë e du me rreziku se, se kam prek butonin e njejt po kam rreziku qysh është menqëm bro shkojmë 5 brut Up, down, funk you up. Up, down, funk you up. Thumb, down, thumb, thumb, num. Up, down, thumb, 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 num. Thumb, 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 num. Thumb, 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 num, thumb, thumb, num. Thumb, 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 num. Thumb, num, num, thumb, thumb, num. Thumb, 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 num, num. Bravo! Welcome to the jungle! Welcome to the jungle, my friend! Welcome to the jungle, my friend! Apo, poshtë në description e gjeni uh, linkin e Discordit tam, e në Discord tam është linki të saj faqës bashkë me promo kodet, e po ashtu kodi jem është, qysh është? Është Ademi 04 në këtë faqe. Edhe këtu nëse shkoni, ju e dini se qa muni me gjetë, veç duhuni me shku pak të poshtë. Edhe këtu e gjeni për shembull këto, edhe këto. Sambera. Edhe po pra, naj gjo tjetër këtu, ma merr menja që s'ka. E tash Sombera kena me bo një sen shumë thjesht na për momentin, kena me shku, kena me hap një zebra, Edhe në zebra tash kena me shku këqyr Edhe kena me prek që to Edhe kena me kqyr se qa për del A për din Ka shansa që ka me dole Edhe ka shansa që shka me dole Nëse nuk del tash tash garant lojën tjetër tash ka me dal Po rrezikojmë Hop Mo Mo Dy kësine kena mi hap, bro. Ma nice dy kësine mi hap. Hajde, një kena me këshyrë se qa po na del, e një kena me lënë dorë zotit. Ato porsit e kena lënë dorë zotit, do me thënë s'dina që na ka ra. E këtu, bro, tash, ta do let na bje këtu, krejt është, krejt është brut pa lidhja, den. Bukur shumë. Tash sa një vetëm që mundet me na shti apet në profit, është veç me ja qëllu, Që unë normal nuk ja qëlloj. Visiting Jimmy, hajde Jimmy, hajde Mr. Beast, give me some money, Mr. Beast, Mr. Beast, give me some money, Mr. Beast, Mr. Beast, hajde, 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 hajde. Bukur shumë. Ama Falcon Knife-in. Ndalo, bukur. A e pe djem, ke të shku drejt veç kur i thash ndalo. U këthi mrapa, bro, para meno, ej, o të na ngu, bruda. A mujna m'ja qëllu? Veç një sekund, e me 20 sa? 21. Qëtu, hajde tash të shofëm. Talon, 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 talon në salon, talon në salon, talon, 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 talon. 23 djem, ku ku para me në 23, dy herë brut me ja qëllu, bruda nuk është normal, bro, nuk ka normal, bro, që këtu bruda, ku ku jash, apo rrezikojmë ja, nashta mujna m'ja qëllu që tu, të kisha kliku që tu, ama nuk e kom kliku. Të kisha kliku është esenca, po nuk e kom kliku, as kur në men s'më kish shku, loj jem, me kliku që ashtu që shke që aty. Heq kur në men s'më kish shku, nuk më kish shku. Hajde na i gjotë fort. Thënin e njëjtë, 2-2. Edhe tash këtu. I, edhe njerë m'ja qëllu brut. Kena me sakatu brut. Unë po thëm që është qëtu, ama nuk me preki. Take. Miq të dashur, kësi mundësie vjen veç një herë në vjet. Edhe unë Pa rrezikojmë bro. Si mundësi e vjen veç një herë në vjet, edhe unë që kom bo, po pse ma do jam dërzu, pse jam dërzu, e kom dit brut që është aty, e kom pas një ndjenjë që është aty, po unë në fund shkova u dërzova, bro, shkova u dërzova, u dërzova, s'po muj me besu, qa m'ke bo, o bre ti mu, Pëm, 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 kongët e vjetra, më kanë ranë kry mu. Ama qatë golden coil, te, te knife nuk ma jep. Ti shkon në katrorin në dytë ma kish dhonë, ama aty kur, ko ko vandal, vand... Allah, Allah, subhanallah. Të istigfar. Ah. Ko gjë djem, jena djeg. Jena djeg. Jemi djegur, miq. Just Lola, hajde. Lola, Lola, nalu knife, nalu knife, nalu knife. Ah, Happy New Year. Ok, so mbera që ka që ke për sot, faleminderit shumë që keni pa qëtë video, mos harroni me bë like, share, subscribe, follow Instagram edhe me këne, ju dua shumë so mbera, shifemi në për video tjera edhe bye bye.